Askush nuk e nje më për kryetar kuvendi. Një person në akuzën me të rënd të kodit penal, e me gjitha të, Ilir Meta nuk jep as një shenjë për gjeshmërie. Shqiptarët presin vetëm një fjalë nga Ilir Meta, të japë dëreqen e të shkoj para drejtësis. Ta Ilir Meta vazhdon të fshihet, vazhdon të ri lidhur me çdo kusht pas karikës. Duke qënë, numri 2 i shtetit, Ilir Meta e pengon drejtësin dhe ushtron pushtetin e tij për të ndalur hetimin dhe zbardhjen e të vërtetës. Nuk do të mund të sfidoj ligjin, kushtetutën, drejtësinë dhe popullin.